Raportuesi për Shqipëri në Parlamentin Europian Knut Fleckenstein ka tre porosi direkte për klasën politike shqiptare, vetëm disa ditë pasi Brukseli shtyu me një vit vendimin për hapjen e negociatave. Megjithatë, Fleckenstein këtë vendim nuk e lidh me skeptikët kundër Shqipërisë, por me situatën e vështirë që po kalon vetë Bashkimi Europian. Duhet të bëni detyrat e shtëpisë hap pas hapi. Nuk është rezultati që na bën të kërcejmë, por megjithatë mendoj se kanë mbetur edhe shumë gjëra për t'u bërë. Janë mbi 150 kushte që kanë mbetur për t'u bërë përpara se dy herë të hapë një ditë. Prandaj ne themi vazhdoni. Nxitoni dhe të paktën kemi një vendim për hapjen e këtij procesi. Natyrisht që këtu të dyja palët janë të përfshira, sepse në rast se njëra palë është arrogante dhe nuk dëshiron të ulet dhe pala tjetër bën vetëm bojkot, atëherë nuk funksionojnë gjërat. Ndërsa ambasadorja BE-s Romana Vlautin shkon edhe më tej në kërkesa drejtuar klasës politike në Shqipëri. Do të keni një sfidë të madhe dhe kjo është politika. Ky proces duhet të jetë një objektiv i mirëfillt kombëtar për të cilin punon gjithkusht. Është absolutisht përgjegjësi e qoftë shumicës e pakicës. Mendoj që shumica duhet të shtrijë dorën tërkohë sepse është shumë e rëndësishme të krijojë një lloj dialogu në bazë të këtij bashkimi kombëtar. Kreu i diplomacisë shqiptare, Ditmir Bushati, është i vetëdijshëm për vështirësi që ka ky proces, ndërsa nuk ngron të ironizoj edhe opozitën. Në fakt, partitë politike vetëm me retorik kanë qenë pro integrimit europian. Këto qëndrime u bën publike në tryezën e organizuar për shqyrtimin e konkluzioneve të Këshillit të Ministrave të Bashkimit Europian, lidhur me ecurinë e Shqipërisë në familjen e madhe europiane.